Ajo që është e bukur është që Jezusi përmbledhë ndjenja të ndryshme. Figura e ti më të vërtet gjatë leximit të Ungjillit na tregon ndjenja të ndryshme që banojnë në zemrën e ti. Në Ungjillin e sotëm, në fakt, Jezusi ndjen është i përmalluar, ndjen dhemshuri ndaj një gruaje të kërrusur që kishte 18 vite duke jetuar pa lëvizur kokën dhe ndaj saj e ndjen dhemshuri, por pastaj e quan hipokrit Shtiratsak, kryetari të sinagogës që ishte zemruar sepse Jezusi e kishte shëruar në ditën e të shtunës duke kryer një punë dhe të shtunën nuk kryhen punët sipas atij burri, ajo ishte një punë për të mos bërë. Prandaj Jezusi ka pasur brenda ti nga një anë dhemshuri, nga ana tjetër një zemrim, por një zemrim të lejueshëm, një zemrim që kuptohet, sepse më të vërtet ai burr tregonte hipokrizi. Të njohim edhe ne se si ndjenjat tona ndryshojnë edhe gjatë pak sekondash kur jemi me një person dhe kur personi ndryshon, kur kalojnë nga një person të një personi tjetër, nga një situatë një situatë të një situatë tjetër. Me të vërtetë, zemra jon është vendi ku këto ndjenja ndryshojnë, lëvizin shumë dhe njeriu është ka aftësi për të përjetuar këto ndryshime. Pa tjetër shkak të aftësi, por a bëhet i vetëdijshëm njeriu për ndryshime dhe se për shkakun e tyre, për ndryshimit të ndjenjave dhe për shkakun e tyre, le të jemi me të vetëdijshëm për të që përjetojmë. Amen.